me trishtim. Dhimbje dhe lut u përcoll për në banesën e fundit gazetaria dhe moderatorja e njohur Adela Xhamani. Ajo do të prehet në varrezat e qytetit të lindjes, në Kavaj. Në kineman e qytetit Aleksandër Mojsiu, u mbajtën homazhe për të nderuar Adelën dhe më pas, familjar, miq, koleg, i dhan lam të mirën, 31 vjeçares. Vdekja e Adelës, në lule të rinis pas një ataku kardiak, tronditi botën e medias dhe jo vetëm, duke lën pas zemrën e thyer të prindërve, motrës dhe vëllait, si dhe qindra njerëzve që njihnin e që ju gjetën sot pranë për t'i bërë nderimet e fundit. Për ne është pa pranueshme. Që është në mëgjes edhe Adela më stjetë më mëna. E vetëme e gjë që më ka spikatur edhe më ka bërë përshtypje nga jo vajzë, isha ambicia që kishte për të bërë dikushin njëtë. Drejton të vila 24, kafet e mëgjesit i ndanim bashk, ishte gjithë të gjithë që thoshte gati perfekte. Në mbaj mund koridoreve kur me busje që nësaj rezeton të shumë njërësi. Gjithë në kemi ndjerë dhimbje të madhe, është një vajzë mrekullueshme, e theksoj shumë punëtore. Dita më e vështirë për mua për të nisur një emision, sepse në ato studio Adela para disa vitesh drejton të emisionin. Ka që model i forcës për ndryshuar. Në latë rishtim të madhe në pjesën sentimentale, pra në pjesën e përgjithshmërisë, po edhe si kolege dhe gazetare. Ajo rezaton të paqen e vetë vete, ishte bashkëpunuese. Ndarja nga jeta në një mosh fare të re, ka tronditur edhe njerëz të panjohur, që e njohën Adelën nga ekrani i televizionit. Gazetarja e njohur shqiptare, unda nga jeta pas një ataku kardiak në banesën e saj në zonën e Freskut, ku jeton të e vetme. Ajo bë e njohur për publikun shqiptar në vitin 2009, kur u bë pjesë e një reality show, ku spikati për qiltërsin dhe sinqeritetin e saj, me një guxim për të thyer tabut dhe mentalitetin e qytetit të vogël të Kavajës prej nga vinte. Prej vitesh, Adela punonte në Shtypin Roz, ku punoi si kryeredaktore e rubrikës Bluetooth në Gazetën Shqiptare, si dhe drejtoi për rreth një vit emisionin e mëngjesit Vila 24 në News 24. Adela ka punuar si kryeredaktore në një revistë kulturore dhe së fundmi do të vazhdonte karrierën e saj në një tjetër televizion. Emisioni i saj do të niste transmetimet në mes të nëntorit, por fatkeqësisht ëndra e saj u pre në mes. Mesazhet për ndarjen e parakoshme nga jeta e Adelës kanë qenë të shumta, duke shprehur trishtim për humbjen e thellë. News 24 i bashkohet të dhimbjes së familjes Xhamani dhe i shpreh ngushëllimet për humbjen e të dashurës së tyre.